Kam qenë i absorbuar shumë, i përthithur nga Jacques Brel, nga Tom Jones, nga Beatles, nga po me kohë, të gjitha me kohë. Me kohë. Nofta nga të gjithë këta Beatles mbeten më të, nuk e di pse, jo, nuk, shiko, i them vetes se mbeten si një filozofi ata për ne. Ne ishim tri nxënës dhe ne bërim çmos që të ngjisnim atyre. Ata, e ke parasysh, të ngjisnim në qethje flokësh, në kreje, në veshje, në këto. Dhe ata ishin. Ja, atë edhe syleshin u doktor me Jo, sta një jo, aty ishte bukuria, jo, aty ishte sfida. Jo, ajo ishte gjithë puna se i gjithë sfidën e bënin nëpërmjet krijimit të ngjashmërive me ta. Pra ata bëheshin personazhet tona që dhe në shkollë ose ishte muzikë, ndëgjoj, e ndaluar po ndëgjohej, nuk e, jo vetëm ndëgjohej, po imitonim me veshje, me flok, përpiqje, ishin idhuj, ja, problemi është ishin idhuj, ishin idhuj të vërtet, të merituar do, ishin tamam i për të qenë idhuj, edhe në këngët e tyre, në muzikën e tyre, në filozofinë e tyre. Nofta, do hanë, kështu që ata kanë mbetur në një vend për shumë shumë vite, ka qenë Jacques Brel, i cili është sa këngëtar po aq dhe poet. Sa këngëtar po aq dhe poet. Do të thënë, po të marrish për shembull Les Marquises, kur thot ato vështrojnë detin si ti vështron, ato vështrojnë detin si ti vështron një pus. Do hanë, po. Metaforik. Se ti do të ka një forcë. Ato vështrojnë detin si ti vështron një frut, ato vështrojnë vdekjen si ti vështron një pus. Pra ka një lloj paralelizmi, një lloj krahasimi macbethian në epik të madh shumë në të gjithë, edhe lirika e tij Ne me quitte pas. U bë një hymn edhe në gjuhë tjera, Ne me quitte pas. Ja, histori me histori shumë interesante. Ai ishte i dashur, ishte belg. Belg po, francezët kishin një, e ka një fare, bëj një dallim me belgët, pavarësisht. Jo, dashuri, jo, e kanë si kështu. Pak më Përbuzje. a la belge. Përbuzje. E kanë një, Një vend e kështu më po e ka një gjë që çdo belg i madh valon, atëherë pastaj quhet super francez. Për shembull Marguerite Yourcenar është belge, po. Ky ishte i dashuruar me një Suzanne Gabriello, një paraqitëse televizioni. Prezantuese. Po, të francez. Ai thot ai, ato u ndan edhe ky u mërzit shumë. Se E la ky- ajo, me. E la ajo, po. E la ajo. Edhe ky i bëri këngën, ku i thot që do të bëhem hija jote, hija gishtit, hija qenit tënd, hija gishtit tënd. Dhe i thot saj, e merr me mend ti thot se sa më ka trondit kjo sa që unë u thash publiku që do bëhem hija qenit tënd. Ai nuk kupton Stalker, as vetë stalker. si ishte. E qenit, Jo, e si ishte qenit. i vetëdijshëm që kish bërë një hym. Po, pra. Him të vërtet, të jashtëzakonshëm. Po kështu linden këngë të Po, bukura nga dhimbja. Ai, kështu që.